Bayern i Minihut, klubi më i madh gjerman dhe ndërmë të njohuri në botë, ka inauguruar muzeun e vet, ku nëpërmjet shpalosjes së trofeve të fituar ndër vite, videove, fotove dhe relikeve të tjera, tregohet e gjithë historia e lavdishme 112 vjeçare e skuadrës bavareze. Nga tani e tutje tifozët e Bayern Munich, por edhe të gjithë admiruesit e futbollit, do të kenë mundësi që në rast se ndodhen në stadiumin e mrekullueshëm Allianz Arena, të mos largohen kurrësi nga ky ambient pa vëzhguar nga afër një muze mjaft të pasur, të vendosur në rreth 3000 metra katror brenda ambienteve të këtij stadiumi. Në këtë muze tifozët bavarez do të kenë mundësi të shohin nga afër e të ndjejnë më pranë të kaluarin e këtij klubi, duke parë më shumë se 500 imazhe e duke ndjekur afro 320 minuta pamje filmike me momentet më të mira të historisë lavdishme të këtij klubi, i cili përveç se dominon plotësisht arenën në futbollin gjerman, me 4 trofe të Champions League, graditet si ndër ekipet më të forta edhe në kontinent. Zyrtarët më të lartë të klubit gjerman, Hannes dhe Rummenigge, e kanë konsideruar këtë muze si një arritje e jashtëzakonshme që mund të bëjë krenar çdo tifoz të Bayernit. Nuk ka dyshim se objektet më të vizituarshme të muzeut janë kopjet e trofeve të fituar nga Bayern Munich ndër vite, si titujt në Bundesliga, Kupën e Gjermanisë, Champions League, Kupa e Kupave, Botërori i Klubeve apo Ish-Kupa UEFA. Të gjithë vizitorët do të kenë mundësi të shohin nga afër në këtë muze edhe pamjet e Bayernit të vitit 1932. Ndërsa të tjera gjëra që mund të gjehen lehtësisht në këtë muze janë fotografitë e disa emrave legjendë të skuadrës, trajner apo lojtar, si Trapattoni, Beckenbauer, Gerd Müller, Mateus e deri tek Philipp Lahm. Hapja e këtij muzeu sigurisht mund të jetë edhe një formë ngushëllimi për humbin e finales së Ligës së Kampioneve në Allianz Arena, pak ditë më parë kundër Chelsea-t.